Dhe shkaush më rëndësi nga një janarin e pilojmë sistemin e vlerësimit të performancës për 20.000 mësimdhënës të arsimit para universitar, për mes një portali, platformë elektronike që do tjetë e-portali, ku praktikisht për mes tri mekanizmave, do më thanë shkollës, drejtorit shkollës, nivellit të drejtorisë komunale dhe inspektoratit të arsimit, do të kryojmë një sistem shtetëror të vlerësimit performancës. Mendoj se duhet... Kjo nuk kupton që mësimdhënësit nivel të Kosovës përmes këtij sistemi elektronik ti nënshtruan një testim i cili do të varg testash që do të kontrollohen pastaj dhe do të vlerësohen nga Ministria e Arsimit. Po, zoti Demiri, çdo shkollë do të ketë tani një vend rit punës që quhet koordinatori për cilësi. Dhe ky koordinator për cilësi do të jetë përgjegjës për të vlerësuar performancën e secilit mësimdhënës në kuptimin e metodologjisë së mësimit, në kuptimin e aspektit profesional dhe aspektit pedagogjik. Dhe ai do të bëjë raporte vjetore të vlerësimit të performancës. Një gjë të tillë do ta bëjmë edhe në nivelin universitar ku një rol transhyrshëm do ta kenë vetë studentët tek vlerësimi i cilësisë të cilësisë së një programi apo një mësimdhënësi. Dhe kjo do ta shtojë përgjegjësinë e mësimdhënësve sepse mësimdhënësit janë relativisht mirë të paguar në Republikën e Kosovës. Profesioni i mësimdhënësit është mjaft i kërkuar në tregun e punës, në gjitha nivelet. Të doja ta thoj, domethënë Ministria e Arsimit kam rritë që po, në mendoj kemi krenor mësimdhënësit në nivel të Kosovës, kemi një pagë mesatare, kanë avancuar kohë të nivelit që kanë qenë. Në arsimin para universitar kemi një pagë mesatare paraprësisht 500 euro, që është një pagë e krahasueshme me rajonin. Kurse në arsimin e lartë kemi një pagë që shkon deri te 1500 euro në arsimin e lartë. Dhe këto janë paga tani të dinitetshme që kërkojnë vërtet që mësimdhënësit të jenë shumë aktiv dhe të kontribuojnë në një arsim cilësor.